Horoskopi ditor, e diel, 8 qershor 2025. Dashi. Kjo e diel mund t'ju gjejë disi të tensionuar. Do të ndiheni disi konfuz, sidomos në dashuri, ku njeriun tuaj të zemrës mund ta shihni më ndryshe dhe do i nxirrni në pah defektet. Këshillohet që t'i kushtoni më shumë rëndësi jetës tuaj profesionale, duke u përqendruar në projektet e reja. Demi. Ka ardhur momenti që të bëni projekte për të ardhmen, të paktën më të domosdoshmet. Jeni në një moment kur duhet të ndërprisni marrëdhëniet me persona që nuk ju interesojnë, duke u përqendruar vetëm në situatat më të favorshme. Sa i takon ndjenjave, edhe nëse ka patur momente krize, sërish do të jeni fitimtarë. Binjakët. Të lindurit e kësaj shenje i pret një ditë pozitive, pas momenteve stresuese të lëna pas. Kjo e diel do të jetë e mbushur me energji, ku do të ndiheni të karikuar fizikisht dhe mendërisht. E vetmja gjë negative është se mund të zhgënjeheni nga një person i cili nuk do të rezultojë i sinqertë me ty. Në vendin e punës mund të keni probleme, ndërsa dashuria do të shkojë drejt përmirësimit. Gaforrja. Gjatë kësaj dite bëni mirë që të shmangni polemikat dhe sforcimet, si në dashuri edhe në familje, apo në raport me të tjerët. Mund të përballeni me tensione të forta, ndaj këshilla për ju është që të mundohuni të ruani qetësinë. Sa i takon dashurisë, do të keni dëshirë për të pasur më shumë garanci nga partneri. Luani. Dita do të nisë mjaft pozitive, ku do të keni mundësi që të organizoni programe interesante dhe të këndshme. Yjet janë në anën tuaj dhe nëse kjo gjë bashkohet me një përgatitje të mirë, rezultatet nuk do të vonojnë. Shumë shpejt do të vlerësoheni edhe në sferën profesionale. Virgjëresha. Kjo është një periudhë mjaft pozitive për të lindurit e kësaj shenje. Lëreni veten të udhëhiqet nga instinkti dhe nuk do të gaboni. Ka projekte të cilat duhen çuar përpara qetësisht, pasi yjet garantojnë sukses. Sa i takon dashurisë, keni mbështetjen e yjeve në historinë e dashurisë që po jetoni dhe mund të hidhni hapin e madh. Peshorja. Lajmi i mirë është se hëna do të jetë në shenjën tuaj dhe kjo gjë do e bëjë mjaft intriguese ditën, pasi mund të ketë emocione të bukura në horizont. Por, duhet të tregoheni të kujdesshëm ndaj Saturnit, i cili do të kalojë tranzit në shenjë. Ruajtja e ekuilibrit do të jetë diçka thelbësore. Akrepi. Këshilla për të lindurit e kësaj shenje është që të evitojnë mendimet për të kaluarën dhe të shohin përpara. Mos rrini peng në një histori që e keni lënë pas duke menduar për hakmarrje. Duhet të mendoni që të jetoni të tashmen, duke menduar për të ardhmen. Shigjetari. Gjatë kësaj të diele do të keni mundësi që të merrni frymë lirisht, pas dy ditëve të vështira që keni kaluar, ndonëse do të ketë disa probleme në sferën sentimentale. Këshillohet që të tregoheni të kujdesshëm, sidomos në situatat delikate ose në mes ka pasur tradhti. Mund të keni dëshirë për të thënë mjaft. Bricjapi. Ju pret një ditë jo shumë e favorshme, gjatë së cilës do të bëni vetëm çfarë i keni vendosur si synim vetes. Sfera sentimentale do të jetë më e mirë, ndaj përfitoni për të përmirësuar një raport në të cilin mund të ketë patur keqkuptime. Ujori, e diela do të jetë mjaft pozitive dhe shtatori do të sjellë përmirësime. Më në fund, do të keni mundësi që të bëni gjëra të rëndësishme. I vetmi problem i cili do të ndihet ende është ai ekonomik, ku duhet të tregoheni të matur me shpenzimet. Peshqit. Dita e parë e muajit do të jetë mjaft e ngarkuar, për shkak të disa problemeve ekonomike dhe burokratike, me të cilat do të përballeni. Zgjidhjet do të vijnë në pjesën e dytë të muajit. Edhe në dashuri situata është e pazakontë. Dikush për të cilët kishit shumë interes, tashmë e ka humbur sharmin para jush.